Një ditë pasi gjykata miratoi masën detyrim paraqitje dhe ndalim për të dalë jashtë vendit Sali Berisha, për gazetarët tha se është i gatshëm të paraqitet përpara drejtësisë, po për këtë i kërkoi Edi Ramës ndryshimin e ligjit. Sipas tij, duhet hequr urdhrin ku thuhet se deputetit i kufizohet liria, vetëm këtë pasi ta miratoi kuvendi. Tani e ftoj edhe një herë publikisht zotin Rama, të jetë burr, të ketë guxim politik dhe të votojë amandamentin që propozova në vitin 2012. Tani ai është në pushtet dhe Sali Berisha nuk mund të arrestojë askënd. Mëtej, Berisha hoqi paralelizma mes arrestimit të dhëndrit të tij Aman Bërmalltezit dhe biznesmenit të lidhur me krimin Pullum Gjoka. Ai tha se është paradoks i madh që Malltezit ju sekuestrua menjëherë prona dhe llogaritë, ndërsa kriminalit Gjoka ju bë kjo gjë vetëm dje disa muaj pasi e kanë prangosur. Kanë kaluar pra 2 muaj apo 3 muaj dhe vetëm dje u kujtuan se ky problem ekziston. Tani kjo merrni vesh ju se çfarë organizatë është skapi. Tani thanë se njerëzit do pyesin, po mirë, këti morën ja sekuestruan gjithë pronat. Dhe ato që i ka patur, të be ata kanë punuar në zyrtar në OKB dhe kanë pas një rrogë më të madhe, kanë ble prona. Edhe ato, të gjitha ja ka sekuestruar skapi i partisë, kurse për Pullum Gjokën e Edi Ramës, sot u kujtuan. Dje u kujtuan. Dje u kujtuan. Jo, po, falni minutë. Dje. U kujtuan, dje pasi, kurse për këte u kujtuan brenda një ore. Besoj se flet vetë. Sa i përket aksionit politik, Berisha pretendoi se ka mbështetjen edhe të aleatëve.